Pandemia ndikon në rënjën e numrit të vizitorëve pranë muzeut të Bukureticit. Njësër aktivitetesh nga nxënësit e shkollave të qytetit janë anulluar. Kjo ka bërë që nga muaj janar e deri në ditën e sotme të mos ketë një fluks të madh, por relativisht të kënaqshëm. Në varësi edhe të situatës në cilën ndodhemi dhe këtë na i bën me dije përgjegjësia e sektorit të turizmit dhe trashëgimisë kulturore Froseda Tola. Probleme për shkak të pandemisë ka pas mbi të gjitha sa i përket koordinimit të aktiviteteve. Ne kemi pas në planin vjetor që bëjmë për muzeun, kemi pas të përcaktuar një sër aktivitetesh për çdo muaj dhe për shkak të pandemisë, për shkak të mungesës së bashkëpunimit, veçanërisht jo për shkak të mungesës së dëshirës së shkollave, po për shkak të pamundësisë së tyre për të sjellë fëmijët si vizitor, kemi pas disa aktivitete të anulluara pikrisht për shkak të pandemisë, çka ka ndikuar edhe tek numri i vizitorëve, të cilët sërish kanë qenë nën pritshmëritë tona, kuptohet, në kushtet e pandemisë. Gjithsesi ka qenë një numër relativisht i kënaqshëm deri tani në muajin prill. Nga ana tjetër, Tola pohon se me lehtësimin e masave do të ketë aktivitete të reja në kuadër edhe të kalendarit të 100 ditë vere, duke nisur me hapjen e sezonit turistik në muajin qershor. Ne kemi disa ide të reja për aktivitete, edhe në kuadër të aktiviteteve që bën bashkia, veçanërisht ato të 100 ditëve, dhe ne pikërisht në kuadër të atyre aktiviteteve mendojmë të sillim disa organizime të reja në muze, veçanërisht nga periudha qershor deri në shtator, dhe shpresojmë që ky lloj organizimi do të shtojë edhe numrin e vizitorëve. Lehtësimi i masave do të bënte që muzeu si dhe shumë institucione të tjera të sjellin aktivitete të ndryshme kulturore artistik për gjithë sezonin veror në Bukurecë.